Zonja dhe zotërinj, më mbrëma mirë se takohemi në argument. Maqedonia edhe pas 29 janarit është akoma pa qeveri. Deri në afatin e parashikuar me liq, mandatari Nikola Gruevski nuk arriti të formoj qeveri me BDI-n, e cila pas konsultimeve 20 ditore soli vendim, deri në afatin ligjor i cili skadoi ditën e diel 15 minuta para mesnate, ku thuhet se kryesia qendrore nuk arriti që të shterë të gjitha argumentet të cilat do ta detyronin këtë parti politike të koaliciononte me VMRO DPMN-n. Madje edhe vetë zëdhënësi i kësaj partie, zoti Bujar Osmani, tha se edhe përkundër asaj të gjitha opsionet mbeten të hapura, janë në tavolinë, pra 5 opsionet e Bashkimit Demokratik për Integrim, por sipas tyre me rëndësi është respektimi i platformës shqiptare, interesave të shqiptarve dhe karshi respektimit të afatit ligjor. Dhe tani, nga kjo lindin shumë dilema. Çfarë do të ndodhë në ditët në vazhdim? Kush mundet apo kush duhet të krijoj shumicën parlamentare? Cili është hapi i radhës i presidentit? A duhet si pas ligjit dhe kujt duhet t'ja dorëzoj mandatin? Dhe gjithsesi, dilema si e parashikon kushtetuta daljen nga kjo situatë e krijuar tashmë, e cila mund të cilësohet përveç si krizë politike edhe si krizë juridike. Në këtë temë në studio sonte flasin profesori universitari së drejtës kushtetuese, zoti Bajram Pollozhani. Mirëmbrëma, zoti Pollozhani, mirë se keni ardhur në argument. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta, përshëndetje të gjithë shqeqyuesve të argumentit. Profesori universitari Sak Sherifi, mirëmbrëma, zoti Sherifi, mirë se keni ardhur në argument. Mirë se u gjeta, falënderit ftesën. Publicisti Ahmed Selmani, mirëmbrëma, zoti Selmani, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Dhe ish deputeti Avedin Zymberi, mirëmbrëma, zoti Zymberi, mirë se keni ardhur. Zoti Pollozhani, do filloja me ju, sepse tashmë ka ditë mbas 29 janarit, por edhe para prakisht, pra në momentin kur presidenti Gjorgji Ivanov ja dha mandatin VMRO DPMN-s, respektivisht Nikola Gruevskit për të formuar shumicën parlamentare, ka interpretimet të ndryshme sa i përket kushtetutës, se çfarë thot kushtetuta. Megjithatë, me gjuhën juridike, si mund ta interpretoni situatën momentale, duke qenë se tani mandatin Nikola Gruevski pas dështimit të mundësisë së tij për ta formuar qeverinë brenda afatit 20 ditor, ia ka kthyer presidentit dhe tani presidenti ka filluar të bëj konsultime me institucionet përkatëse. Pyetja është, çfarë roli ka në këtë drejtim gjykata kushtetuese? Dhe pse tani duhet t'i bëj këto konsultime? Fillimisht duhet të thënë që ne po bisedojmë tashi për mundësinë e krijimit të qeverisë, të formimit të qeverisë, tashi një periudhë më të shfrytëzimit të opcionit të besimit të një mandati kaloi dhe tani ky ngërç po vazhdon. Por unë dua të përhir të opinionit, po edhe ne këtu në debat që mund të kemi një mundësi nisme të këtij debati që kuvendi është qendra e vendimarrjes demokratike dhe qendra parlamentare dhe këto subjekte politike pas një procesi do thosha të shkëlqyeshëm zgjedhor me disa vërejtje ansore nga shoqëria civile dhe rreth regjistrit zgjedhor dhe kështu me radhë, përndryshe ishin zgjedhje për herë të parë të pranuara nga të gjithë subjektet zgjedhor, madje edhe nga vlerësimet edhe nga OSBO Dikri edhe vëzhguesit të tjerë pa incidente dhe më thënë vërejtet të theksuara në vend se tashi. Pas ati rezultati, pas 25 vjetve e vetëmi proces gjendor që të kaluje me asi vlerësimish nga një krizë thellë për 2-3 vjet të përshkallëzuar të shkojmë në proces të konstituimit të parlamentit, u ftua seanca konstituive nga ish kryetari i parlamentit, u verifikuan, u certifikuan mandatet e deputetve, nuk përfundoi seanca konstituive e parlamentit, ajo përfundon me zgjedhjen e komisioneve përkatëse, një nga ata komisione është komisioni për zgjedhje dhe emrime, aty ngeci për shkak të grupeve të ndryshme parlamentare në lidhje me nominimin. Për shkak të mos formimit të shumicës parlamentare? Jo, tek ngelin të procedura e nominimit të antarve për atë komision, dhe si do qoftë nuk ka përfundu procesi
as i zgjedhje se komisionit për zgjedhje mërime, dhe ma vonë, dhe duhet zgjidhet kryetari i parlamentit në kryetar dhe me ato dhe të përfundonte seanca konstitutive e parlamentit që ta kishim në kryetarin e parlamentit dhe qendra e debateve politike aty të zhvillojnë. Në munges të kësaj, nuk e di nga e pat kryetari Ivanov informatan se ka përfunduar konstituimi edhe ai i konzumoi ata 10 ditët të përcaktuara, se në 90 i kushtetutës përcakton që Kryetari i Republikës është i detyruar që në fatin për 10 ditëve nga dita e konstituimit të parlamentit, që nuk e kemi në fakt, që kemi vetëm deputet me mandat, që nuk u arrit të përfundoi. Jo, nga dita e konstituimit të parlamentit, ai t'ia besoi mandatin partisë që ka siguruar shumicën ose po koalicioneve përkatëse që kanë shumicën e siguruar në parlament, t'ia besoi mandatin. Që ai që duhet t'ia besoi mandatin duhet të jetë kandidat me emër dhe mbiemër i nominuar nga partia dhe nga koalicioni për kryetar qeverie. Ne nuk kishim kandidat të nominuar për kryetar qeverie, i cili dëshmonte apo zyrtarisht kryetarit ta kishte informatën se ka majorancën e nevojshme, absolute, dhe më thënë që t'i kjetë 61 vota, me deklarimet e mbështetjes të asaj, nuk e di kush e ka njoftuar kryetarin, as e ka njoftuar se s'ka pas kryetar parlamentit që ta njoftoi kryetari, këto mandat që e ka në disponim nga neni 90, ja besoi në kundërshtim me këtë neni 90, liderit të partisë që ka fituar ma shumë vende në parlament. Dhe unë edhe botërisht kam dalë edhe atëre, e kam kontestu atë veprim të kryetarit të Republikës, mirë po, s'ka lidhje që unë apo dikush tjetër mund ta kenë kontestuar, ai e mori atë mandat dhe vazhdoi negociatat. Zoti Pollozhani, për ta sqaruar më mirë, thot që presidenti i shtetit neni 90 është i obliguar që na fat prej 10 ditësh nga konstituimi i kuvendit që nuk e kemi akoma të konstituar me kryetar parlamentit, nuk ka përfunduar procedura dhe këtu është bërë precedent. Ashtu, dhe më thonë kjoj një. Mandatin për përbërjen qeveritare t'ja besoj kandidatit, partis, apo partive që kanë shumicën në parlament. Ashtu. Dhe kjo shumicë në parlament. Du është absolute. Si pas gjuhës juridike, qëfar në kuptan shumicë kushtetuese, apo shumicë me tepër mandate në kuvent. Jonë shumë të qarta në drejtësi, ka disa shumica. Se nuk thuhet këtu shumicën në parlament në klapa 61 deputet. Për të mos i dhënë shumica, dihet cila është që dallon, neve kemi disa shumica. Ka shumicë absolute që është, domethënë në këtë rast është 61, se 120 deputet janë shumica absolute. Ka shumica relative nga një shumicë që mund të punojë parlamenti, mandej në vendimarrje mund të jetë jo më pak se 1/3 kur bien disa ligje. Ka shumica të 2/3-ave. Në Shqipëri ka shumica të 3/5-ave për ligjet vitale. Ne kemi edhe një shumicë tjetër konsensuale të demokracisë kocë, e ashtu e njohun si e Badinterit. Domethënë disa shumica të thjeshta, absolute dhe të cilësuara. Këtu nevojitet shumicë absolute dhe këtë edhe pulat e kanë të qartë. Këta lideri i VMRO DPN-s nuk e ka pas, as nuk ja ka dëshmu kryetarit të shtetit me kur gjë, ndërko që ky ja dha mandatin. Dhe për mu, do thosha, miru bë që ky nuk arriti ta konzumue këtë mandat të besuar, për mu nga pikpamja kushtetuese, a nga pikpamja politike, a në pëlqen, apo jo, apo tjerve, është tjetër gjë. Por, sepse do mbetej me njëllë, me bo që do të afitonte, do të vazhdonte, të kryuje e qeverin, do mbetesht e për mu një njëllë në praktiken konstitucionale, që një mandatar në mënyrë jo kushtetuese e ka pranu mandatin dhe ja pa hajrin ma vonë. Dhe kjo nuk ndodhi dhe të shi, qka do të kimi? BDI-ja në 5 postulatet e ti që i mbyllit analizat. Do të flasim për këtë pjesë, vetëm pak të ndëgjojmë dhe bashkëbisedusit e tjerë dhe gjithësisht. Jo, tash zoti Ivanov si kryetar, edhe vetë ka pozitën e kryetarit qytetit e ka asisoj të jetë forcë kohezive. Edhe pse e ka shumë vështirë për shkak të mënyrës së ushtrimit të funksionit të tij deri tani, ka qenë i njëanshëm pro partisë, domethënë më të madhe në pushtet. Pastaj partia tjetër në pushtet, në koalicion me VMRO DPN, nuk e njeh fat legitimitetin
ati kryetari, gjithashtu, lesë në meja si pozit opozitari, gjithashtu nuk e nje, ai me veprimet e ti ka bët disa kafe, gafe në këtë qëturin e këtyre krizave, në vese të ndimoje në zidhen e krizës, ai me disa veprime nga faljet dhe kështu me radhë. Jeni i sigurt se ka dashur të ndimoje, apo? Po, pozitën e ka të tilë, po në mënyrën si i vepron gjana dhe tashi, me që se ka dëgjuar edhe në opinion që qortohet se ka shkelur kushtetutën, shpresoj që në tjetë ndërgjithsu pak ma tepër, ka thonë ka dalë të shofë tashi kujtja, jap tashi mandatin. Prandaj, mund besoj që a i kam, jaftu e shumë kapacitet profesional në kabinetin e ti, por edhe në katedrat kushtetuese. Kushtetuta nuk e thot më tej se mandatin mund të japë për së dyti, për së treti. Jo, nuk thot kjo kushtetuta jona, nuk thot. Për këtë do të flasim, por gjithsesi ti ndëgjojmë dhe tre bashkëbisedusit e tjerë. Ashtu. Do të thon konsultimet i bën tash. Po, zoti Zyberi, në drejtim të asaj ju keni përvojë si deputet në kuvendin e Maqedonisë. Çfarë roli do të kishte kuvendi i Maqedonisë në këto momente, për shembull, nëse deputetët mblidhen dhe formojnë një shumicë parlamentare prej 61 deputetësh për ta emëruar kryetarin e ri të parlamentit dhe për ta nominuar mandatarin e ri, sa do të jetë kjo ligjore, a e ka këtë drejt kuvendi? Shqo, atë të tha dhe profesorin Nderum për presidenti shtetit, ai është ai personi cili e ka ngatruar gjithë situatën më tutje. Për shkak se aja fati 10 ditësh që parashifet që është e drejtë e presidentit për të dhënë mandatin a shumicës që është në parlament, jo shumicë si partitë që ka fitu, po shumicën cilët e bëjnë në parlament, a i para prakisht në fatën 10 ditor është dash të konsultohet me gjitha partitë politike që janë fituse në parlament dhe ta gjenë të japë hapësirë ose mundësi që ata ta formulojnë ose me nënshkrimi tim ledhin numrat e nevojshëm për konstituimin me parlamentit, që do të bëjnë do të 61%, dhe me automatizëm caktohet edhe mandatari... 61%, po, me automatizëm u caktohet edhe mandatari cilit pastaj presidenti u duheshte t'ja japë mandatit. Këtu është shumë e qartë dhe gjithë e din, dhe edhe aja nuk është jurist, e din se këtu është shkel kushtetuta nga presidenti i shtetit. Fatkeqësisht, kushtetuta nuk është e precizuar në disa momente, profesori e din edhe më mirë, po nga provoja po mundohem ta tregoj që nuk është e precizuar pas kësaj që, për shembull, pas kësaj shkelje të kushtetutës, nuk sqarohet më tutje se a duhet të jepet personit ose partisë e cila është e dyta fituese në këto zgjedhje, apo duhet të jepet përsëri kandidatit, siç po edhe flitet, që do të jepet përsëri vëmëros ose dhe një kandidat tjetër. Edhe fatkeqësisht kjo është lënë, jo, nuk është precizuar dhe në këtë mënyrë është lënë tash në duart e presidentit që të luajë me ndjenjat e të gjithë qytetarëve të Maqedonisë ose të bën lojrat politike siç ka vepruar edhe në të kaluamën. Fatkeqësisht, unë nuk shoh edhe diçka edhe te vetë partitë politike të cilët kanë mundësi me duke grumbulluar në shkrimet për ta bënë konstituimin e parlamentit, atë konstituimin realisht e kanë fjalën zgjedhjen e kryetarit të parlamentit, pastaj edhe komisioneve të cilët janë të nevojshme, të cilët e luajnë rolin kyç në pastaj punën e parlamentit. Edhe këtu, tash, gjitha këto punë, do thot, i ka ngatru presidenti shtetit, të cili ka bloku gjdo levizë ose gjdo veprim më të tjeshëm. Se si do të rjedhim, do të shofim veprimet e më të tjeshme të partive politike për konstituimin, do thot, të parlamentit dhe zgjedhjen e presidentit, kryetarit të parlamentit. Edhe më të tjeshë sigurisht se me zgjedhjen e kryetarit të parlamentit, pastaj do të fillon të zvillohen edhe punë tjera me cilët vinë në vazhdim. Zoti Selmani, ju si opinioni, si mund të interpretoni gjithë të situatë? Sa jemi të shkuat, ka thellimi apo ka zgjidhja e krizës përmes ngatresave të këtila? Duke përcjell situatën në cilën ndodhemi, konkretisht institucioni i kryetarit të shtetit, ne të gjithë e dim se vetë institucioni i kryetar shtetit është një, ka simbolikën e vetë, do me thënë simbolikën e unitetit të bashkimit, është një institucion koheziv në esencë, por ne të gjithë e shojmë se në praktikë nuk ndodhë kjo, për shkak të partizimit të skajshëm që i është bërë kësaj shoqërie, por pa dyshim edhe vetë kryetarit të shtetit, i cili unë e kam thënë edhe diku tjetër se është dëshmuar si një lojtari në dytë përso përket këtyre gjërave, i në vend se të luaj rolin e bashkimit të subjekteve në interes të shtetit, a i ka bërë të kundërtën.
Prandaj në këtë rast, vetë parafolësit e sqaruan këtë gjë edhe në aspektin juridik dhe kushtetues këtë, dhe normalisht kushtetuta nuk është e përsosur, nuk I parashet të gjitha gjërat, po esenca unë mendoj se është e përfshirë aty dhe nuk duhet shumë koment për sa I përket kësaj. Por problemi është se që në hap, në hapin e parë, pra që në start ai bëri shkelje të kushtetutës, siç u theksua. Unë shpesh e përmend ta zëm kryetaria e Kroacisë, Kolinda Grabar-Kitanovic. U ndodh po ashtu në një situatë të ktill, por ajo nuk e bëri gabimin e këtij, por u tha atyre urdhëro, kush urdhroni tha kush e siguron shumicën dhe e jani te unë në kabinet dhe ia jap mandatin. Domethënë puna ishte shumë e pastër. Këty në vend ky Ivanovi në vend se ta bënte të njëjtin gjest, ky e bëri të kundërtën. Spari ia ndau mandatin partisë e cila nuk kishte shumicë. Domethënë të paktën në mënyrë spekulative ishte ajo se sado që mburrej rrahagjokse se qeverin do ta formonte, por ja që doli në realit, në shesh se nuk mundi ta bëj. Dhe në këtë rast tani pritet një hap tjetër që edhe më tepër un jam skeptik, e thash edhe diku tjetër se edhe për sa I përket vazhdimësisë për të dal pra nga kjo situatë, ai un mendoj se do ta thelloj edhe më tepër, duke u nisur nga ato predispozitat, nga sjellja e tij dhe nga partizimi I skajshëm, sepse ai shërben si një instrument partiak vetëm I Nikola Gruevskit. Ashtu çfarë ti thot ai? Dhe ai do të përpiqet me të gjitha mekanizmat, të gjitha format e mundshme që si e si ta thelloj punën që ta pamundsoj më tutje. Dhe unë nuk shoh ndonjë zgjidhje pa trysninë e faktorit ndërkombëtar. Unë besoj që nga dita e djeshme ne të gjithë jemi dëshmitar dhe I shohim faktori jashtëm trupi diplomatik në Maqedoni, I cili e ka intensifikuar pra do të thoja trysninë vet që si e si presidenti I shtetit të bëhet pjesë e zgjidhjes së problemit dhe jo problemi vet. Në këtë rast ai është problemi vet dhe ne do të ballafaqohemi me këtë problem. Dhe këtë unë të paktën jam optimist dhe shoh që këtë mund ta bëj vetëm faktori ndërkombëtar duke ushtruar një trysni ashtu siç e bëri edhe me ligjin për amnisti para ca muajsh kur ishte. Profesor, përmendi zoti Selmani përvojën kroate me presidentin në një situatë të ktill që ka gjetë një model të logjikshëm dhe ligjor për të mundësuar formimin e shumicës parlamentare. Në këtë rast tani, kur veç më mandati është sërish në duart e Ivanovit, atëre, a do të thotë kjo se vëmëroja sërish nuk përjashtohet nga loja e të pasurit mundësi për të formuar shumicën e re parlamentare me ndonjë të dytin, të tretin, të katërtin, le të themi, që këtë mundësi nuk e përjashtojnë edhe shumë ekspertë të drejtës kushtetuese që kohëve të fundit po dëgjohen në opinion. Unë kam bërë dhe një kronik me disa deklarata të këtilla të disa ekspertëve Maqedonas. Kemi marrë nga televizionet e tjera, po për dëshmuar se interpretimet e kushtetutës janë nga më të ndryshmet. E para fushveprimi presidentit Ivanov deri në ditët e sotit nuk ka dhënë shpresë për dalje nga kriza Maqedonia. E ka thellu hendekun ende më tepër, edhe unë nuk shpresoj që presidenti Ivanov me veprimet e tij do të shkon në dobi të Maqedonisë. Në dobi të vendit, unë ndaj mendimin që ende gjitha variantat me përdhënjen e mandatit për ta kriju qeverin drejt vëmëros, ndaj mendimin që presidenti Ivanov e ndem më tutje do të thelloj hendekun Maqedoni me veprimet e më tutjeshme që dhe të ndërmerë ditët në vijim. Po. Tani, ftoj regjin të lëshoj kronikën me disa deklaratat të profesorve të së drejtës kushtetuese, qojmë edhe mendimet e tyre rreth nenit 90 të kushtetutës për formimin e përbërjes qeveritare. Ndjekim dhe sërish kthehemi në studio për të diskutuar. Во нашиот случај имаме само една уставна норма, член 90, која вели дека мандатот за составна влада го добива мнозинство од онаа партија која што, односно партија која што има мнозинство во пратеници во собранието на Република Македонија. Што значи дека самиот устав асоцира на тоа дека само изборниот победник го добива мандатот за составна влада. Ние немаме уредена постапка, ниту за враќање на мандат, никаде во уставот не пишува дали сега Никола Груевски треба да го врати мандатот? Исто така не пишува
Што сега претседателот на државата треба да стори? Се подразбира од решението на Уставот на Република Македонија, прво, следното дека претседателот на Република Македонија, господин Ѓорги Иванов, го испочитува комплетно Уставот со давањето на мандатот, онака како што тој се толкува и онака како што во пракса беше пресе. Имено, партијата што има најголем број на, на пратеници. Второ, ако сега не успее ВМРО ДПМН да направи влада со едниот представник, ВМРО ДПМН со оглед на праксата може со друг представник. Тоа ќе биде втор пример на кршење на Уставот. Он излегол веќе од Уставот со тоа што дал мандат на личност, на партија која не обезбедила парламентарно мнозинство, која има само 51 делег пратен. Ја ми ктуер të ndërruarshë kulesërish në studio për të analizuar rreth këtyre interpretimeve pra të nenit së 90 kushtetutës si pas profesoreshës së drejtës kushtetuese zonjës Tanja Karakamisheva, si pas profesorit universitar Vlado Popovski, pra ato janë një vi që shumic nënkupton ajo parti politike apo ai koalicion i cili ka fituar më tepër mandate në parlament. Madje si pas zonjës Karakamisheva në kushtetut nuk shkruan se duhet të kthehet mandati presidentit dhe çfarë më të tjetë duhet, si duhet të veprojë presidenti në raste të këtilla, për dallim nga profesori së drejtës kushtetuese zoti Shkareç, i cili thotë se është bërë shkelje e kushtetutës dhe tani për të dalë nga kjo situatë duhet sërish të kemi një shkelje tjetër dhe mandati të jepet partisë së dytë fituese. Zoti Pollozhani, në bazë të kësaj, pse kemi interpretime të ndryshme të këtij neni? I përket normimit shoqëror të marrëdhënieve, nuk është shkencë eksakte, megjithatë, në mënyrën se si përcaktohet në normë juridike, kjo normë juridike nuk le asnjë mundësi për interpretime të ndryshme. Është aq e qartë. Domethënë kryetari i Republikës është i detyruar që në afat për 10 ditëve pas konstituimit të parlamentit të kuvendit, mandatin për përbërjen e qeverisë, t'ia besoj kandidatit të një partije përkatësisht të partive që kanë shumicë në parlament. Nuk e di une, sa i përket profesorit Vlado Popovski, kjo është deklarat e dhënë në rrethana të tjera, para 2-3 javësh, kurse dje në një media ku kam dhënë edhe unë deklaratë. Kjo është deklaratë në ditën e diel. Ashtu ka reteruar edhe tani e shpjegon këtë normë kësisoj. Kurse zonja Karakamisheva nuk di si në fakultet se si para studentve do të mund të nxirret për ta komentuar qëndrimin e saj të këtill, sepse edhe për juristët fillestar pa ndonjë edukim dhe nxënje juridike, norma është shumë e qartë. Tjetër është keni shumicë të vendeve në parlament, tjetër është keni më shumë vende se të tjerët në parlament. Shumica është majorancë, edhe ka disa lloje të shumicave, ne me studentët këto e mësojmë. Pra, a duhet nuk bëhen plotësime? Edhe profesori Shkareç, unë jam në këtë tezë, nuk ka këtu që kemi një pikpamje me zotin Shkareç, është aq e qartë sa që domethënë edhe diletantët kushtetues nuk kanë dilemë në këtë, përveç ata që dëshirojnë të jenë të njëanshëm subjektiv. Siç ka tashi, gjithashtu profesor të fakultetit juridik të Shkupit, pra mund t'i përmendë edhe emra që i dëgjoj, por që anojnë nga provinciencia politike e LSDM-s, që thonë se nëse kryetari Ivanov ja ka dhënë këtij kësisoj,
Tashi ky nuk e shfrytëzoi këtë mandat, tashi radhën e ka i dyti që ka për dy vende më pak, edhe domethënë të vazhdoi. Për mua si konstitucionalist do ishte tashi shkelja e dytë e kryetarit Ivanov, nëse tani deri atëherë se ka ditë tash në opinion u dhan pikpamjet këtilla, tash nuk mund ta lejoje gabimin e njëjtë ta bëjë, po t'ja jape asaj partije apo atyre partive që dëshmojnë në një farë mënyre, qoftë zyrtarisht nga kryetari i kuvendit që se kemi, qoftë nga administranta e kuvendit me letër, qoftë me një briefing me nënshkrime të deputetëve që e kanë ato pajtim. Po tani në këtë moment sot presidenti ka bërë konsultime me gjykatën kushtetuese. Po me kryetarin e gjykatës diçka jo dash kryetarin e gjykatës kushtetuese për këtë. Cili është roli i gjykatës kushtetuese? Dhe gjykata kushtetuese nuk nënkupton vetëm roli i gjykatës kushtetuese, po është një organ me shumë gjykatës, të cilat reagojnë se nuk janë gjykata kushtetuese për nga pozita që kanë konsultuar fare. Gjykata kushtetuese nuk ka të drejtë të bëjë interpretim të kushtetutës, ku interpretimi autentik i takon kushtetut prurësit. Gjykata kushtetuese vlerëson vetëm nëse ligjet dhe aktet e tjera jenë në pajtim me kushtetutën apo jo, dhe nëse aktet e tjera në ligjore jenë në pajtim me ligjin dhe kushtetutën. Këta e ka. Dhe tashi, akti administrativ i dhënjes së besimit të mandatit në formë zyrtare, çfarë bëri zoti Ivanov, në fasikl që ja dorëzoi llojin e aktit juridik, një lloj dekreti për besimin e mandatit, mund të jetë objekt i vlerësimit, po pat ndonjë iniciativë, bie fjala, po ta kishte konzumu atë mandat të besuar të tillë deri s'ka edhe të kishte formuar qeveri, kishte nisur, dhe më thonë, do të mund dikush të t'inicionte në i procedurë gjykatë kushtetuese për të vlerësu nëse ajo mënyrë e dhanjes e mandatit e shkelur ky neni 90 i kushtetutës, apo jo, dhe mandi mund t'inicionin procedura për përgjithsinë e kryetarit që jemi shumë larga saj tash në këto momente që vërin. Po tash ai besoi unë e ka hallin, se tash edhe bashkësia ndërkombëtare, tash frizoi pozitën si shefi shtetit kohezive që do të ketë, ti bëj konsultimet, në ndërkohë ndoshta vëmëroja blen kohë që brenda në qarqet e veta partijake, nuk e dim ne si kanë përfunduar bisedimet me BDI-n. Nuk e dim arsyet e se BDI-a nuk... Lidhemi këtu edhe me deklaratën e zotit Bujar Osmani, i cili tha se të gjitha 5 opcionet janë në tavolinë. Ashtu janë në tavolinë edhe më të tjerë. Dhe nuk e përjashtoi mundësinë, por asnjë nga përgjigje. Ka shpekulime se ka qenë në opcion edhe dhënia e mandatit dikujt tjetër, por sigurisht dikush e ka thënë ti nuk je ai që e mandatin. Pra, sipas nuk mund ta trashëgosh mandatin ti, po sipas një logjike ligjore dhe kushtetuese. Tani, ka humbur të drejtën e të bërit qeveri Nikola Gruevski, apo vëmëro të si individ, Nikola Gruevski. Po, Nikola Gruevski nuk e mori mandatin si individ, e mori në emër të vëmëro të pëmënes dhe koalicionit për Macedoninë më të mirë. Ja ka dhënë ai duke menduar, ja këta pikë pamje që i pam, duke menduar që është fitusi, është ai që duhet të jepet mandati, e jo ai që e ka shumicën. Nuk pat Ivanovi dëshmi që ky e pat shumicën. Edhe nuk pat asnjë dëshmi as nga procesi verbali në parlament, as nga një akt zyrtar nga kuvendi, siç mori dje akt dhe njoftues zyrtar nga kuvendi, nga administrata e kuvendit, se asnjë nga partitë deri tash nuk ka pru, domethënë, propozim akt për që ka. Kjo sipas jush, nëse VMRO-ja arrin të mbledh 61 nënshkrime, mund të formojë me partnerët koalicioni, sepse VMRO-ja vet domethënë nuk e ka atë kapacitet të votave. Nëse mund të mbledh 61 nënshkrime me deputetë partive të tjera. Nëse mund të mbledh 61 nënshkrime, tash do të kthehemi ne pozitës faktorizimit aq të fuqishëm të faktorit politik shqiptar tash në parlament. Subjektet parlamentare shqiptare, sado që me numër ma pak se kur do herë deri tani, momentalisht... Zoti Pollozhani, kjo e mundëson edhe partitë shqiptare, le themi, BDI-n, Besën, qofë në një partit tjetër shqiptare, që nëse i formon 61 shumicën, të mund të jetë mandatar për qeveri. Nesër, në qofë se sonde mrenda natës, dhe më thënë, kush do për këtyne grupeve parlamentare, lidereve të tyre partive, arrin në konsultime ditore, natore, se këtë shikë ta takojnë. Ne nuk e dimë se, po ata takojnë edhe pa. Ka dënia fat caktuar se dërkuat zgjat kjo punë apo vetëm tash ka mbet? Jo, tash ne vemi në situatë kur se kemi të përfunduar procesin e konstituimit të parlamentit, a? Por për t'ia bërë me dije Ivanovit si kryetar se ne kemi një majorancë,
të deklaruar, këta gjë mund të bojnë qysh njësër. Edhe aje pret këta. Kush do jetë ai subjekt që do të asigurojë këta? A do jetë BDI-a, a do jetë Besa, a do jetë Zajevi-a, kush do jetë do të ketë ata? Ky do t'ja besoj mandatin si pas këti njeni të kushtetutës. Deklarata e Karakamishevës ishte shumë e qartë nëse pak është në gjumë me vëmendje, e cila është në kundërshtim me vetë vetën. Ajo e pranon, thot se kretari shtetit nuk e ka shkel kushtetutën për shkak se ja ka dhonë mandatin partijës fituese në parlament, e përmejnë edhe ata në parlament. A realisht nuk është fitues në parlament, është fitues i mbi partijë politike, po jo fitues në parlament. Ka shumë vende, ka ma shumë ullë se ka në parlament, dakord, jam, por ka 51, ajo tjetra ka 29. Me sa e di përmendet shumica, jo fituese. Shumica, majoranca. Atëre, zoti Zimberi, me kandidat të nominuar. Politikisht, nëse shikojmë gjithë këtë hamullit, a është mbyllë dera e Bashkimi Demokratik për Integrim për VMRO DPMN, apo vetëm për Nikola Gruevskin? Çfarë mendoni ju? Ka dështuar bisedimet me VMRO DPMN definitivisht? Personalisht, unë nuk e kam qartë veprimin e BDI-s për shkak se VMRO vetëm qënë start u deklaru, që do thotë nuk mbështes përdorimin e gjuhës Shqipe në tërë teritorin e Maqedonisë, nuk mbështet prokurorinë speciale, edhe disa çështje të cilët janë vetëm në platformë të BDI-s. BDI-ja u deshkë më një herë të deklarohet se nuk... Atë çfarë mendoni ju, çfarë thuhet ndërmjet rreshtave, se nuk është gjithçka që flitet? Këtu është edhe ajo problematika e cila loja, e cila nuk më ka pëlqyer e BDI-s, e cila deri në minutën e fundit luajti një lojë e cila realisht në anën tjetër ka mobilizuar VMRO-n. Nëse eventualisht nesër do të mbahen zgjedhjet të reja, VMRO-ja do të jetë fituese e gjithsaj, po. Do të maksimumin e votave do të merë për shkak të këtë kësaj se BDI-ja ishte shkaktare e cila e mobilizojmë VMRO-n. Me kusht që BDI-ja e mbështet në këtë vendim për shpërbërim. Ajo vetëm se ti po analizon, tanë kohën po analizon, do të ti vetëm je pjesë e një bisede me një partneri cili vesh ti ka cungu mërëshet. Zëdhënësi i partijës ta se mbi të gjitha janë në interes platforma e shqiptarve dhe interesat e shqiptarve. Pa i vesh është deklaru VMRO-ja se nuk e pranon. Mundet VMRO-ja me pru vetë vendimin për shpërbërën e parlamentit. Të marim vendim në afat ligjor, por më është me rëndësi që t'japim vendimet të me mështë në që janë në interes të shqiptarve në Maqedoni. Unë po ja vendimin tim, do thot me gjithë që mund tjetë mështem, po une me sa kam vërej qënë start pas përfundimit të zgjedhjeve, me këtë rezultat që dole, ta në kohën është lujtë që të shkohet në zgjedhjet parakoshme. Edhe nga kanë vështrimi jemi, mendoj se këtu është duke shku rruga, gjitha këto pengesa, gjitha këto lëra që janë të bojë, janë të bojë që të shkojnë në zgjedhjet parakoshme. Zoti Sëmëri, kërë mendoni ju, a i konvenon në një partije politike në pjesën shqiptare, a që më te për BDI-s, në këto rrethana të shkojnë në zgjedhjet parakoshme? Shikoni, ne nuk mund tani të flasim në mënyrë hipotetike. Të paktën deri tani në bazë të veprimit që kanë bërë, unë nuk e kam atë përshtypje se ata janë të interesuar për një gjë të tillë, sepse janë të vetdijshëm. Mendoj se kjo kryekëpu do të shkonte për shtat VMRO, e cila do të shfrytëzonte në maksimum atë retorikën nacionaliste për të fituar votat dhe numërin 61 të paktën të deputetëve. Prandaj unë nuk shoh ndonjë interes aty, të paktën ata duhet ta dinë këtë gjë dhe besoj që nuk do të hyjnë atë lojë të rrezikshme. Dhe gjithë loja këtu unë mendoj se është kjo. Dhe çfarë duhet bëj tani sipas jush? Cili është hapi që duhet, si duhet të veproj BDI? Po shikoni, unë duhet bëj koalicion me LSDM-n sepse në kuadër të 5 opsioneve është edhe ai. Unë nuk mund të jap instruksione askujt, udhëzime askujt nuk, sepse ata janë opinionin tuaj, nuk them që janë subjekt politik me përvojë që në skenën politike aq më tepër në pushtet që kanë qenë më tepër se 10 vjet e sa janë dhe gjërat i din shumë më mirë se sa ne që i shohim nga distanca. Por në këtë rast problemi është vetëm te kryekëputja e VMRO-ja. Loja që është duke luajtur VMRO-ja që si në çfarë do varianti ajo të jetë në kombinatorikat e pushtetit, kjo unë mendoj se është një tendencë shumë e rrezikshme. Ne e shohim se çfarë deklaratash, i dëgjuam deklaratat paraprakisht atje dhe është një logjikë tipike partijake VMRO-viste, cilët do të thoja unë për mendimin tim, ndoshta edhe i kanë paguar ata që të thonë
që ta thonë një gjë të tillë, po unë e dim nëse shpesh thuhet që kushtetuta është një materie elastike. Unë e di që gjërat e tha profesori që mund të interpretohen ashtu, po jo deri në atë shkallë sa që partizojnë atë me atë logjikën e ngushtë partijake, e cila kalon në absurd. Dhe gjërat e këtilla unë mendoj se nuk e ndihmojnë procesin e zgjidhjes së këtij problemi, por përkundrazi e thellojnë. Në qoftë se ata e kanë quajtur veten ekspert të drejtësisë, ekspert të kushtetutës, të ligjeve, nuk guxojnë të hyjnë në këso lojra, sepse presidenti i shtetit nuk është një kalamaq, nuk i kupton gjërat. Ai ka këshilltar atje, të cilët i kanë të qarta këto punë shumë më mirë se sa që ne i perceptojmë nga jashtë. Por problemi është që ai është penki i VMRO DPMNE-s dhe deri në fund ai e ka dëshmuar veten se e luan kryekëput vetëm atë lojë për interesat e një personi që ai quhet Nikola Gruevski. Në këtë rast, në qoftë se Tazam e ka shkelur kushtetutën, jo Tazam, po e ka shkelur faktikisht kushtetutën që ia dha mandatin ende pasiguruar shumicën, atëherë pse nuk shkon hapin e dytë që kushtimisht themi le ta shkel edhe në rastin e Zaevit. Në qoftë se me njërin kut ka shkuar ndaj atij, le të vazhdoj edhe me këtë, po ai nuk e bën këtë. Domethënë tani gjithë loja e VMRO-s është koncentruar që si të krijojë një rreth të dytë. Dhe në këtu të përjashtohet Gruevski dhe të shkojnë me një kandidat tjetër i cili do të jetë i VMRO-DPMNE-s. Por këtu prap kemi një logjik, do të thoja, kontradiktore, sepse po na del se Gruevski nuk qenë ka kandidat dhe nuk e ka pas ka përfaqësuar VMRO, si kur ta kështë përfaqësuar ndo një parti tjetër. Dhe në qofë se nuk i është dhënë besimi, ta zëmë në këtë rast konkretisht BDI-a, nuk është, atëherë me shfarë logike ajo do të bashkëpunoj ose do të hynë në koalicion me kandidatin tjetër, kur kemi të bëjmë me të njëtën parti, përsëri. Unë mendoj se kjo paka shumë i ngjane asaj lojës që e ka luajtur në Kosovë Hashim Thaçi, i cili provoi në rrethin e parë, të dytë, të tretë, që u bë gazi botës, derisa faktikisht e uzurpoi pushtetin, derisa e mori, pra u fut në qeveri, duke krijuar atë koalicion të ashtu quajtur me ato parti që janë, që edhe sot e kësaj dite janë peng institucionet e atij shteti. Unë mendoj se kjo lojë, ky skenar të paktën kështu shenjat paraprakisht po jepen në bazë të edhe të asaj euforisë që flitet kuluarëve të VMRO-s se përpiqen që një kandidat tjetër ta por në pushtet që qëllimi është dihet që ta mbrojë ai kokën e vet që sepse e di se çfarë pret në të ardhmen në qoftë se krijohet qeveria me partinë tjetër, pra me LSDM dhe disa parti të tjera. Dhe këtu është problemi. Gjithsesi se këtu kemi platformën e shqiptarëve dhe pikat për të cilat VMRO DPMNE-a deri më tani të paktën ka treguar shenja nacionaliste ekstremiste që nuk i pranon sa i përket barazisë gjyqësore dhe sidomos prokurorisë speciale zgjatjes së mandatit. Megjithatë, profesor, në drejtimin e asaj që kemi një LSDM e cila tani më e kërkon mandatin nga presidenti Ivanov, edhe pse nuk e konsideron si president legjitim, do me dhënë Karshi BDI-se dhe LSDM-ja nuk e respekton si president, por kemi dhe variantin si çuçe këtu që mund të mblidhe në shkrimet 61 deputet dhe të formohet shumicë parlamentare. Tani, nëse bëhen tentime nga ana e presidentit për t'i dhënë mundësi, blerje kohe, etjerë etjerë që sërish VMRO-ja të mund të merë të drejtën për shumicë parlamentare për të bërë, atëhere, pse kemi një komunikat nga VMRO DPMNE-ja me njerë në bas deklaratës zotit Bujar Osmanin se vendimi është ky, pra nuk do bojmë koalicionim me VMRO DPMNE-në, dhe komunikata e VMRO-s ishte që situata shtetet e tensionuar, zgjidhje tjera nuk ka përveç të shkohet në zgjidhjet parakohshme parlamentare. Ai nuk kërkoj që sërish ti jepet mandati ose... Kemi disa veprime kontradiktore, derisa Ivanovi nëse punon për interesat e VMRO-s, atëherë pse VMRO-ja vetë kërkon zgjedhjet parakohshme? Kush fiton dhe kush humb nga kjo gjithë kjo situatë? Në kontestin që dha zoti Bujar Osmani nuk thotë që
strikt. Të gjitha opcionet janë edhe matutje, në këtë moment nuk kemi argumente që të mjaftueshme që cili do të koalicionuar me VMRO dokument apo me cili do të qoftë. Cili do të qoftë nga këto arsye, ata argumente, ata i kishin postulatet një me shku me VMRO, dy me shku me LSDM, treta në koalicion të zgjeruar, tre në opozit dhe zgjedhjet e parakoshme janë në fund. Dhe pras një ata nuk thanë që janë shterur, po argumentet në këtë moment i kemi të pamjaftueshme. Tashi, përdoni... E para, shumë me rëndësi në këtë turbulencë politike që është kriju në Maqedoni, më në fund shqiptarët ka një platformë përbashkët. Edhe kundrejt VMRO-s, edhe kundrejt LSDM-s. VMRO-ja është shpreh qartë se nuk i bën fare për shtypje një platformë e tillë e subjekteve politike shqiptare. Deklarata që unë nënshkru faktikisht platforma politike që unë nënshkru në Tiranë dhe në Prishtinë. I njëjti avaz është edhe tek LSDM-ja e Zoran Zaevit. Jep deklarat, as po, as jo, ofron vetëm koncept qytetar. Në asnjë segment edhe lidhja social-demokrate e Maqedonisë e partia e Zoran Zaevit nuk jep ndonjë shpres se gjatë negociatave mund të pranon ndonjë prej këtyne 5 pikave. Po nuk ka thonë që jo. Nuk ka thonë që jo. Mirë po në mënyrë decide shprej VMRO-ja, po mund qudit fakti pse zëdhën si thot ende mund shkot në bisedime, më të tje me VMRO-n, gjithë shka është në tavolin, prej aty në 5 pikave apo 5 shtyllat i themi mas miri, mund të dhe tjenë dëvazhdojnë negociatat, dakor, gjithë shka dhëtë me bisedu. Mirë po, qoftë edhe me LSDM-n, gjdo tentativ e bashkimit demokratik për integrim, edhe subjekteve që janë rendit rrëth kësaj platforme, do t'ishte shumë e dëmshme nëse këta një pik nga kjo platformë do t'a shmangshin për interesa partijake apo për shpëtu kokën e ndonjë politikani i cili ndiqet nga prokuroria speciale. Më e rëndësishme është shpëtimi qytetarisë, i qytetarëve dhe mirëqenjes sociale të gjithë qytetarët, nuk bëj dallim këtu komuniteti Maqedon, komuniteti shqiptarë, po me gjithat, mu personalisht, po edhe bashkëbisedu zë tonë, në gëzëm fakti që kemi në një platformë. Këto janë 5 shtylla, ndash në eventuale, nëse shkohet në zgjedhje të jashtëzakonshme, nga këto 5 pika, subjektet politike shqiptare nuk duhet muhament me bën ndonjë kompromis. Çdo tentativ tjetër, qoftë me VMRO-n, qoftë me LSDM-n, unë jam i mendimit që nga këta 5 pika, nga këta 5 shtyllat, asë një milimetër mos lëviset. Jo, unë veç kisha një shumë mendim ndryshe nga zotëria që tha se VMRO-ja është ajo e cila është e paqartë në këtë rast. Unë kisha thënë që pikrisht BDI-ja është e paqartë në këtë situatë për shkak se vetëm pozicionet e VMRO-s janë të qarta. Kanë tregu se vijat e kuqe, deri këtu janë edhe këtu edhe së franon kur gjë tjetër. BDI-ja është e paqartë. Ende nuk tregon se cilët i ka ofru deri tash VMRO-ja, që nuk janë të kapshme për shqiptarët, apo cila është edhe oferta e BDI-së ndaj VMRO-së. Do thotë, këtu nuk ka sqarime. E dyta, me që VMRO-në nuk ka. Këto, tash, nuk përja përne, nuk përshë asmenda atime, por na përflasim për mendimin tonë, është dashtë bisedon edhe me LSDM-an. Por nëse, po, është platforma, po, por du të ulesh. Du të ulesh edhe ndoshta janë ullë, por na nuk e dim, por ati është problemi se nuk kemi publike diçka. Është dashë të ullët me LSDM-an. Nëse LSDM-an nuk i pranon këto pika, atare duhet del vëdhëja publikisht të i thot popullit se LSDM-as ja ofrum këto pika nuk i pranon. Atare duhet jenë shumë pozicionet e qarta. Në këtë rast, është vëdhëja ajo e cila i ka mbyllë harkun edhe nuk lejon të ketë informacione kërkush nga asë njëni subjekt politik Maqedon që ta dim ne. Ka ofru ma që VMRO-ja, qka ku ka shku VMRO-ja me pozicionet e veta? Cilët i ka ofru LSDM-ja? LSDM-ja kërkon mandat, do thot, ajo nëse kërkon mandat, i din pikat e shqiptarve. Ajo është e sigur, do thot, që i pranon pikat e shqiptarve që kërkon mandat që ta banë qeverin. Këtu, do thot,
Pse nuk bën publike këto gjëra? Pse nuk hecet kjo punë që të krijohet spaku parlamenti me çdo një deputet? Me formimin e parlamentit, me nënshkrimet, do t'i bëhet qartë vëmëros se s'ka qeveri me Juve. Edhe do të ndërpreten gjitha lojrat e vëmëros cilët janë të zhvilluar në të kaluar. Se kjo vëmëroja vetëm ta përfundoj, të lutem ta përfundoj. Duhet të trokas në dy herë të BDI-s në Reçic. Po shqyqo, ajo nuk e ka mandatin për me troki. Tash pozicioni i BDI-s. Nëse ju thoni që duhet ketë negociata, atëherë mundet pavarësisht që e ka, po nuk e ka mandatin. Ja, kanë pas takime me LSD, e din do vija se çka ka ofruar. Nuk ka thënë që Nikola Groevski nuk mund të bën qeveri. Ja unë ai që ta bëj qeverinë. Pikrisht unë e sigurt. Pikrisht unë e kët po e them. Me që ai po thotë se unë e bën qeverinë, jam i gatshëm, do thotë ai ka pranuar pikët. Sepse për këtë platformë janë votues edhe të subjekteve të tjera. Ma jo, nuk kuptohet, por nuk e ka thënë qartë. Janë takuar ata. Problemi është se BDI nuk bën publike kur zon. Kjo është problemi. Gjithçka është e izoluar te BDI, se ne kërkojmë për BDI, na nuk mund të kërkojmë për LSDM-s. LSDM jep llogari votuesve vet. Vëmëroi jep votuesve vet. Ne kërkojmë llogari nga BDI. BDI duhet na sqaron neve. Spaku edhe ata që kanë votuar LSDM ta kenë qartë se kanë bërë gabim, nëse LSDM nuk i pranon atë pikë. Do të këtu është këtë bllokada është te BDI. Përderisa BDI nuk shpërthen me veprimet e saj të na e bën publike bashkë me koalicionin me cilin e ka nënshkruajtur ato pika, atëherë ne mbetemi vetëm në kalkulime me mendime. Edhe lidhja socialdemokrate maqedone duhet të jetë më konkrete. Dje në pres konferencë nuk tha asgjë. Nesër do të jetë, do të shohësh. Nëse ka nesër diçka, atëherë hajde të ndëgjojmë edhe opinionin e zotit Cermani. Unë e kuptoj aversionin ndaj BDI-s, tani nuk po bëj avokatin Ne po diskutojmë, po shtrojmë dilema në tavolinë absolutit. Jo, në këtë rast po fletë në mënyrë shumë emotive, mënyrë emocionale. Nuk janë këto gjëra... E përmendje platformën e përbasht. Në regull, ajo, po unë nuk e di, ne kemi të qartë se Alia Meti ishte edhe të Gruevski edhe të Zaevi, dhe u a prezentoj platformën shqiptare dhe njërit edhe tjetrit. Por, si pas rendit, do me thënë mandatin i adha Ivanovi Gruevskit dhe normalisht bisedimet do të fillojnë me të. Tani dështuan ato, nuk e di çfarë nuk ka të qartë këtu. Nuk i ka pranuar ato, dështoj puna. Të pak të nderi tani, po. Jo, bisedimet. Tani presim Zaevi, e kërkon mandatin, po nuk ja jep. Tani nuk kanë filluar to. A i pat një dje një deklarat, tha që unë i shofa pikat platforme shqiptare i shofa pozitivishtë. Dhe në qofë se ne e ledzojmë brenda reshtave, do me thonaj ka një dosë disponimi. Një dosë disponimi, por tani se si do të zhvillohet më të tje pritet, sepse ende ata nuk janë ullur, ti konkretizojnë këto gjëra. Dhe një gjë tjetër, përsa i përket tani që thatë zotëria se nuk duhet as një pik, as një presje të ndryshoj nga jo platforma, kur hynjët ne duhet kemi qartë një parim. Kur hynët në bisedime, duhet të dim se aty ka marveshje. Unë nuk them se duhet të lëshoj për x gjëra, për asuj, po gjdo her bisedime të bëhen me kompromis në fund. Por kjo nuk do të thot se duhet të shkilen interesat shqiptare. Aty e pa ta qëllimin une, kompromise që... Jo vetëm e kisha si sqarim. Ska ishmërisht kompromise për të 15 vite qeverisës, bashkimit demokratik, janë bo vetëm që vendit shkon bashkimin evropiane dhe në NATO. Më shumë kompromise shqiptarët banën se sa vetë establishmenti politik Macedon. Për të 15 vite e lam mandatit që kaloi zyrtarizimin e plot të gjuhës Shqipe, vetëm vendi t'i plëtson kërkesat dhe bëhes bashkimit evropian dhe hyrin e natë. Mandatin e fundit që e patën 2 vjetë ashtë që kishin mundësi të veprojnë për shkatë të vizës politikit. Edhe këto 2 vitë, edhe këto 2 vitë, edhe këto 2 vitë, edhe këto 2 vitë e gjysë më tepër ke pas krisë, se sa ke pas diçka për me implementu në praktikë ndo një legjë, ndo një sentë. Une edhe pak të aplëtësej këtë, se sigurisht këtë shkuptojmë edhe. Une kam se me vëmëronë vetëm janë punë të qarta. 20 ditë nuk u kri. Deklaratat e vëmëros janë shumë publike të qarta, dhe nuk di pse lihet hapsirë se ende ne duhet bisedojmë, ende nuk është në byllë. Ajo që është në byllë, në të lihet tash hapsira, me lesë dhe mënë që gjithë koncentrohen ati, sigurisht se gjithë kush kontribon për afrimin e raporteve mes dy subjekte, ose kontributin se cilit e epë në mëndësit e veta, për të pranua e platformë. Por këtu realisht shifët se diska është një loj prapa skenë,
për cilën mendoj që do të gjithkohë po flasim se problemi është presidenti i shtetit që nuk ia jep mandatin edhe këtij tjetri. Nuk është edhe vetë atë. Ka mundësi unë të shoh që mos mund mandatin mund parlamenti mund të kryej punën e parlamentit. Nuk është përveç komunikatës vëmëros dhe manifestin. Po, unë nuk si një lloj kërcënimi që ose unë do jem mandatari dhe kryeministri ose përveç meje Merita, unë asë njërë, unë nuk preferuj të bëj analiza politike dhe mirë poja që ky debat në qonë në drejtime dhe kërkojt mendime dhe edhe unë naturisht duat të shfrytëzoj edhe mendimin tim. Pajtojmë plësisht me Zotin Abidin Imeri. Dalja në para gazetarve e Zotit Bojan Osmani ishte e qartë në kuptimin se për asë një nga këta 5 opcione nuk kanë gjetur argument të mjaftueshëm që njëri bilet tjetë mbi argumentin, mbi tjetrin opcion. E kanë vënë në baras pesh si matutje mundësin e koalicionimin me Vëmëron, por nuk do mundën më me lider Grevskin, e kanë vënë në baras pesh si koalicionimin me LSDM-n, në baras pesh si shkuarin në qeverit të zgjeruar, në baras pesh si shkuarin vetë në opozit, dhe në zgjedhjen fund. Dhe më thënë, gjitha opcionet, asë një opcionit s'ja ka dhënë përparsin, bas gjitha aty në bisedimeve, tre dit e tre net, në mënyrë mistike, në ko që flikni për popullin, për elektoratin t'juj, dhe të mbeti një aqë mistik, është pa pranushme, që ose deri dje, mund të themi që, për shkak të mundësive të tjera, por sot më ata duhet dalin e drejt. Edhe kjo dëshihet, zotë e Abdin, dëshihet kjo me njërë nëse o mbyllë mundësia me Vëmëron. Unë besoj, duhet besoj, që nuk o mbyllë mundësia me Vëmëron. Bile ka shpekullime se shumë qka është arritur me Vëmëron, deri në një kapacitet të parafrimit, me përqindje nuk duhet flasë, sepse qashtu kanë qenë gjitha spekulimet, ma dje disa media dhe sharunë se ishpallën edhe të përfunduar ata. Por, dhe më thonë, e di bëdija diri ku e ka me Vëmëron për çka. E di sigurisht edhe me LSDM. Faktori shqiptar momentalisht e ka pozitet. LSDM-ja nuk ka mundësi me Besën edhe me këta dy partit tjera, koalicionin Alianca për Shqiptarët, dhe me PDSH-n, se ata gjithësit i kanë 10 deputet, LSDM-ja i ka 29 dhe këta 10 bën 59. Nuk ka mundësi të siguruje mazhorancë. Do të thotë këtu e ka shumicën. Këtu Chelsi është te BDI-ja. BDI-ja tash i po i rikthen me partitë tjera opozitare mund ta votojë BDI-ja. Kapacitetin e vet vendimmarrës. Edhe do thosha këto dy tre ditë arriti, domethënë ratingun e vet. Ta përmirësoi, por do shohim nëse matutje si do veproje. Po shkoj me Vëmëron, por me kandidat tjetër për kryetar. Qeveria dhe qka do kapitalizuhe nga platforma apo deklarata e përbashkët këtë partive. Në lidhe me atë deklarata, unë kam rezervat e mija për 2-3 gjanas, si absurde, i kam të thënë edhe në media tjera, por esenca o është aty, jënë gjanat e njohura, po adit Bojan Osmani e sajrë që dilte nuk i përmendi platformën nga kompotët e programi, i BDI-s, programi zgjedhor, jënë të panegocjueshme, vetëm këta, dhe më thënë, para se me i në negociata, ata kanë negociu edhe për gjitha ata qështje tjera, por ata e dinë ma mirë, si thane dhe kolektu, dhe une nuk i. Por për mu më intereson që të konzumohet mirë kapacitit i jonë vendimarës. Jemi faktor vendimarës. Shkuarja në zgjedhje të tjera, Vëmëroja nuk ka mundësi të realizoj pa votat e një nga këta subjektet shqiptarë bashkë, këta që janë opozitare dhe BDI-ja, pa votat e këtyne 61 votat. Zoti Pollozhani, faktori ndërkombëtar. Shkuarje në zgjedhjet e tjera që i konë Vëmëros, ne do të harxhoshim kredibilitetin që e kemi fituar. Maja Kocijančić, para dy ditësh, përmes deklaratës nga Brukseli, në mënyrë indirekt i tha që zgjedhjet paraqitet. Kurse BDI-ja vazhdimisht deklarohet se është pro Unionit Evropian, pro partnerëve ndërkombëtar, nuk do guxoj sa do që dëshohim. Nëse arritit lirohet për këtë e thave një fjali, që në Macedoni duhet presidenti të gjithë partit politike të punojnë me përkushtim, sepse jemi në një situatë si jemi të këtil, dhe duhet të bëtë një qeveri më e gjërë. Qarën kupton kjo? Ajo është qeveri e koncentrimit të gjërë, quhet? Jo e zgjeruar, po qeveri e gjërë, me ma të e për parti politike, por nuk dhe të që edhe Vëmëro dhe Komunia. Bje fjala Vëmëro BDI, apo LSDM BDI, i jo në qeveri të brishta,
bile nuk mundet të BDI-ja me lësë dëmën, sepse dhe duen edhe tre, dy vota të tjera për t'i bëtë 61. Pa shku edhe dykushi nga këta që i kanë 3, 2 ose 5 deputet, tashmë ne i kemi qartë dhe BSA o deklaru, se po tjetë nevoja për kabinetin qeveritar me lësë dëmën, neve nuk jim në atë kabinet, por do t'a mbështesim, do t'a votojmë ata. Nga anë tjetër, zoti Sela me aliansën po deklarohet se po që e puna të shkohet me lësë dëmën, ne edhe mundemi me hinë qeveri, mirë po, dhe të shohim ma parë platformën e qeveris, qëfar do jetë, dhe me thënë, duhet të jenë bisedime. Por atë lësë dëmëja nuk mundet me këta. Pa shku BDI-ja nuk ka mundësi. Dhe me thënë, krejt, neve e kemi ndorë situatën, ose subjektet politike shqiptare e kanë ndorë. Dhe kur mund, në këta 25 vjetë, s'kanë qenë në këtë situatë, edhe zorë se do mund tjenë, se këtu elektorati e mbështeti mirë opozitën Maqedonase, për me e pru dherën në nivel që të mund të paksu e kapacitetin e fuqishëm. S'ka ishë mërisë, se përndyshë në vëmëroja me BDI-n i kanë pas 2-3 atë e votave, edhe shumicën e badinderit, edhe shumicën e 2-3-ave kanë mund me bo, po të kishin vullnet politik. Po s'kanë pasur, vëmëroja s'ka pasur, vullnet politik, BDI-a është pajtuar me lëshime të tjera, me benefite nga programet të tyre të tjera, është që është e historisa e dhe e pagun me të shmim. Ata mirë po, në betën akoma faktor vendimarës, BDI-a dhe unë duhet të përshëndes veprimin e zotit Sela, alianca për shqiptarët, që dhe vëthën i dhanë bështetje një kryimit të një platforme, nuk shkon të besa, u deshë të reflektojnë liderat nga Kosova dhe Shqipëria, vëtëm sa për t'i ullu. Edhe pak sa kanë kontribu në një hartimi në një teksti, duke mos i njohur mirë ata gjanat, edhe 2-3 gjanat janë absurdat. Disa janë absurdat, disa janë lëshimet që ushdosht tjenë nuk janë. Ashtu, disa janë lëshimet. Po tashi e marrin si një platformë ju atë shumë të ngurt këto. Zëti Sherifit, desha me thonë që ta dish mirë, unë e kom të qërë. Po e ka njësë si mundësia dhe këtu unë... Unë e pata qëllimin është shumë me rëndësi që janë ullë, janë koordinu, edhe nuk kese, nuk do thëtë që... Nuk ka qëka të presi më BDI-ja, nesër, mas nesër e ka situatën e qartë, në qëse, dhe me thonë, jënë sinjalet e bashkësisë dërkomtare të qarta, ta shi, dhe me thonë, duhet, nëse vëmëroja nuk kanë gjendje, ti pranoja ata, ti e ke subjektin tjetër, lësë të moja pak e shumë më deklaru. Tha, vetëm neve, du mi të arrujmë karakterin unitar të shtetit, përndryshe, sa i përket gjuhës nuk është më problem, sa i përket kësaj nuk është më problem, sa i përket majorancave të cilësua dhe të tjerë. Ka dhënë shenja pozitive. Ka dhënë, derin qëfar shkale, o qështje e kur të përbilohet programi. Ka dhënë, por nuk i dim ne se dheri ku ka ngell këta në bisedime dhe BDI-a në cilët që është e esenciale të këtyre pikeve, dheri ku. Për ndryshe, unë kom një uri edhe për një draft të gatshëm për ligjin për gjuhët, dhe me thënë që e kanë pas në tavolin, që e kanë që qarkullon brenda, dhe me thënë si diçka e arritur për diçka, kanë bë skema edhe për ndarje në resorve, shumë afer ka qenë, por... Ka le presion në dykë? Ka diçka që ndështëta du është dashur të shmangët disi Gruevski, si edhe, do më thënë, të vazhdojët matutje. Nuk e dim, kjo do të shifet, nuk do mundët BDI-ja të mbajt për gjatë kohë. Kurse në hesi analisti, ju nëse mërë mund të irni përfajcuës të tyre këtu, që do të keni informata më të mirë. Nësot dhejta me disa kolikt funksionerët BDI-s, ata më pyqin mu se qka ka të resë, nuk jënë dhe me këna të mërtam. Thash, ju më pyqin mu që unë jëmë në rrugën e punë në Tereza. Pa, të sigurisht duhet konsultonë. A ty, thash, në kushtetut nuk i gjej, unë këta opcionët e juaj. Si pas se jush, zotit Zymberi, pyqjet përfundimtare, le temi të këti debati, sepse aq edhe koha nuk nga premton ma tepër. Faktorin dërkomtar, intensifikimi i bisedimeve, shkuarja e ambasadorit BS tek presidenti, qëfar nën kupton kjo sinjalet nga Brukseli që duhet një qeveri ma e zgjeruar stabile për të bërë qeveri reformatore për të i realizuar rekomandimet e pribes, qëfar nën kupton kjo për zhino 3, një qeveri ma e zgjeruar, qëfar? Betëm shkurt ju lutem, sepse jemi... Në herat tjera që Maqedonisë për momentin tash në rëthonat që është, i duhet një për zhino 3, me cilën sigurisht se faktori ndërkomtar dhe t'jap kontributin maksimal, sepse gjithë shka që posilën këtë shtetë për sëri drejtimi i drejtohet në bashkësisë ndërkomtare, cila
duhet me dëvërtet fuqishëm me punu në këtë drejtim, sepse vetëm me faktorin ndërkombëtar na mund dalim nga kjo situatë, sepse këtu s'ka shifat që nuk ka opcione se zgjidhje vullnet që të zgjidhet kjo problem. Unë besoj që faktori ndërkombëtar, duke i përcjell gjitha këto situata që është fuqishëm tash i koncentruar në Maqedoni, dhe besoj se shumë shpejt këto ditat që në vijim, në konsultimet që i ka me partitë politike, do të gjenë një zgjidhje me të cilën besoj që sigurisht se do të ketë një diçka cila do të i ofrohet Maqedonisë. Megjithatë, unë jam pak skeptik në një çështje tjetër me të cilën nëse arrihet që të formohet një qeveri teknike, e cila shpesh bisedohet, në atë qeveri teknike sigurisht se duhet të jetë patjetër edhe vëmëro. Për me qenë edhe vëmëro, sigurisht se duhet të ketë edhe lëshime diçka, e cila vëmëro sigurisht do të ketë kushtet e veta. Kam frikën se futja e vëmëros në atë qeveri teknike pastaj do të shkakton, do të nxjerrën nga situata e cila është, e cila për shkak se duhet vëmëroja të jap llogari për çështjet e cila edhe problemet e cilat i ka bën dhe për përgjimet e cilat kanë treguar se ata janë vetëm të zhytur në kriminalitet. Vetëm kjo e cila sigurisht se ata me si atinve e dinë dhe rregullojnë më mirë dhe besoj që ndërkombëtar do të gjejnë zgjidhje. Po. Zoti Selmani. Unë asnjëherë nuk kam dyshuar në faktorin ndërkombëtar, sepse Maqedonia asnjë çështje themelore, asnjë çështje të madhe nuk e ka zgjidhur pa trysninë e faktorit ndërkombëtar, ose të paktën pa ndihmën e tyre. Të paktën praktika e gjithanishme ka dëshmuar këtë se këtu nuk ka gatishmëri, sidomos kur bëhet fjalë për çështjet e ndjeshme ndërnacionale, asnjëherë nuk ka patur gatishmëri. Slogani i Maqedonasve dihet cili është. E keqja mbi kokën e shqiptarëve është e mirë për ata dhe anasjelltas. Do me thënë, çdo të keqe që u bën shqiptarëve për ata është e dobishme. Nacionalizmin do me thënë, këtu e ndërtojnë ata në bazë të kësaj. Prandaj, ajo frymë kontaminuese që me dekada është ka qenë e pranishme këtu, nuk mendoj se dekontaminohet aq lehtë. Kjo do të vazhdoj edhe me breznitë të tëra. Prandaj, shpresat janë të faktori ndërkombëtar i cili në momente shumë delikate ai ditë të përfshihet me shumë elegancë dhe të bëjë atë trysninë e nevojshme që ju nevojitet dhe unë mendoj se secilin do të ja gjej vendin e vet, sepse në esencë ky shtet kaq i brisht funksionon do të thosha si protektorat më tepër, sado që formalisht njihet si shtet i pavarur, por në esencë ai është mësuar të funksionoj vetëm si protektorat, vetëm sa nuk është shpallur zyrtarisht një gjë e tillë. Dhe në qoftë se kështu me këto inate, me këto kokëforci vazhdohet kjo, atëherë faktori ndërkombëtar do ta radikalizoj punën, sjelljen, veprimin e vet që si këto gjëra të zgjidhen ashtu siç duhet, pra me një frymë qytetare, në interes të gjithë qytetarëve dhe jo në interes të ndonjë partie e cila vepron me atë logjikën e Luigjit e 14 që shteti jam unë. Ka përfunduar ajo epokë në aspiratat për në bashkimin evropian dhe në strukturat euroatlantike nuk e lejojnë këtë logjikë. Prandaj unë mendoj se këto gjëra do të bëhen vetëm me një trysni të mirë dhe faktorin ndërkombëtar këtu që t'i zmbrapsin ato kapricet, gjërat inatet, pra primitive, balkanike dhe problemet të zgjidhen në interes të qytetarëve të këtij shteti. Profesor? Më e rëndësishmja personalisht për mua, kështu mendoj që kompaktësia tek faktori politik shqiptar tjetë, qëndrushmëria, njëkohësisht ne kemi qenë koherent edhe me bashkinë ndërkombëtare, faktikisht me komunitetin ndërkombëtar, si me delegacionet e BE-s, si ato shteteve të bashkuara të Amerikës, në kontinuitet gjatë kësaj krizës, të paktën kemi gjetë bashkëpunim të mirëfillt, tash ende një bashkëpunim që du të thellohet ende më tepër, kemi qartë edhe para bashkësisë ndërkombëtare. Fare tabori politik vëmëro qëndrimit që i merë është qëndrimi subjektit ti. Fare nuk më intereson LSDM-ja çfarë qëndrimi do të merë, me rëndësi unifikim mbrenda blokut politik shqiptar. Çdo tentativ tjetër do të jetë deshtake për ne. Çdo tentativ shkurje në zgjedhje të jashtëzakonshme, vendi do të thellon krizën ende më tepër. Unë druj nga një vendim ende më tron të presidentit Ivanov. Zoti Pollozhani, për në fund, ka sinjale për formim të një qeverie në një të afërme, kur, kush dhe çfarë?
Po të pytysha unë, dhe më thonë se dhe si mund të shkojnë zgjidhja e qështjeve edhe nga platforma apo nga deklarata e partive shqiptare, unë do të kisha sugjeru një qeveri politike, por shumë ma sukseshëm do ishte një qeveri e zgjeruar me një mandat të kufizuar, më pas një përgji në tre, sepse kapaciteti i vendimarës për qështje që i kemi nga përgji në dy, që kanë të bëjnë me prokurorin speciale, që kanë bëjnë me reformat në sistemin gjithësor, të angojnë fuqin vendimarës e të parlamentit me 2 të 3 e votarë. Dhe më thënë, qeverit të vogla, të minorancës, të brishta, nuk do mund të realizojnë synimet tona, por edhe se ne në nevojitet këthimi i gjendjes, dhe më thënë, sundimin e së drejtës, në funksionimin e institucioneve, të përfundimi i mandatit të kësaj prokurorie speciale me gjithë në gjukat që të mund të shohim, që të mund të skajshmërisht të denoncohet krimi, që të krahet besimit të qytetarët. A mund të vazhdohet mandati, sepse e ka vetëm për këto 18 muaj për përgjimet prokurorie speciale, ndryshe ajo e ka mandatin 5 vjetë. Jo, ajo e ka mandatin 5 vjetë, mirë po i kanë mbetur edhe deri në korrik, i kanë mbetur që nga materialet e përgjore, jo deri në korrik nga dita kur i ka pranuar, se neni 22 i ligjit për prokurorie speciale, në thot nga dita, 18 muaj nga dita e marjes e landve, që i mori nga prokuroria e përgjithshme, që i mori në kompetencë. Disa i ka marë sot, disa i ka marë të nesërmen, edhe kështu me radhë, dhe me thënë logaritet. Dilema është në opinion, a mundet me shumit së të thjeshtë, apo pa tjetër me 2 të tretat e vota? Ligju është pru me 2 të tretat, se është në kapacitetin e ligjive vitale që i thëmë me 2 të tretat, edhe pse nga lesët dhe mëja, nga mendimtarë të tyne, dhe me thënë në këtë pikpa me, në base edhe për ta joshur, ndoshta blokun shqiptar, thonë se neni 22, ndoshta edhe mund të kalohet, të ndryshohet, edhe me majorancë të thjesht, për jo. Duke qenë ky konstelacioni gjukatës kështetuse, dhe me thënë, do të mund të shumë kolaj, sepse gjithë ligji është pru me 2 të tretat. Edhe së mundemi në tashtë disa pjesë të jandrojmë me një shumicë të zakonshme apo absolute. Por, nuk do t'i, unë mendoj se prokuroria edhe këta fat që e ka, me këta pun, si kur të liferoje dheri nga maj prili mjaft lënë, dhe t'ishte punë madhe, por nuk pa ma koma, dhe me thonë, edhe aty ne kemi qefa jo të punuje dhe vazhdimisht du me të ndimuj me mandatin, ka obstrukcione nga gjukata, mirë po edhe këtë kapacitet që ka, akoma nuk u panë. Rezultatet të dukshme që ti shohim, nuk i dim një bomba tjera qëfar dhe ti zbërthej. Por, nga dita kur këta mandate i shfrizona jo, ka jo të punuje dhe 3 vjetë të tjera, se 5 vjetë është mandate i përgjishëm, por dhe mandej, ata materiale dhe ti kthehen prokurorisë normale, dhe në që se ne me reformat, për 2 vitet e arshme, arim ta kthejmë kredibilitetin e institucioneve të prokurorisë normale dhe të gjukatave, ata landë dhe t'i kthejnë për sëri. Dhe ma thënë, kjo është ideja, jënë përëndaj, unë e doa të sugjeroj faktori shqiptarë, dhe t'a shfridzoj momentin t'a shëhi, tjetë në korelacion të drejt për drejt me sugjerimet e bashkisë dërkëmëtare, ju s'dija patët rasot të dëgjoni, se si vëmëroja kërkojës tjarimje plëtsuse nga deklarimet diplomatike të Bruxellit dhe të ambasadave këtu. Qka keni mendu kur keni thonë qeverit të qëndrushme, qka keni mendu për këto, gjohëse se kanë kuptu mirë, se në qka, dhe më thënë, ajo është një loj kokëforcije në relacionet me faktorin ndërkombëtar. Prandaj, këtu është vendimarës momentalisht për këtë krizë faktori shqiptar, edhe duhet të shfrytëzojë e këto, edhe në korelacionet diplomatike e këto ditë, duhet të jetë në agent, edhe të kryetari, duhet të aptazim, i thonë të kryetari. Por, e kemi një hendikip nëse, nëse së mund të janë thot Alia Meti se nuk e njef, se BDI-ja nuk e njef këtë kryetar, atëre letë ja thot ky lideri besës apo lideri tjetër, se njëri më thiri me më konsultuat, shkoj mërë, tërë përse më së shku, shkoj edhe thoja, se në qëse, për ja tha këta të BDI-së nuk di ku shkon, për tërë ti lenja ta ku shkon, si shkon, ti nuk jenë atë situat, shko edhe thoja, edhe ke momentin, se je subjekt, populli ta ka donë, ato edhe thoj, kështu unë nuk bon. Këta, unë shpresoj shumë, dhe më thënë tashi,
Edhe BD-ja nuk do mund tjetë mistik më në vazhdim. Dhe duhet... Dhe shpresoni për një qeveri? Shpresoj, shumë shpresoj. Nuk ka... Deri... Nuk shopë më të tjese. Mjaftushëm kemi qenë në për kriza, mjaftushëm kemi vujtur kështu, elektorati është shumë i durushëm, një popull shumë i durushëm, dhe më thëmë pavarësisht edhe nga bashkësia etnike maqedonase edhe shqiptare, shumë tolerant dhe një loj qeverisje të këtil, me mjetet mëdhaja, me padhën logari në fondet të ndryshme edhe kështu me radhë, dhe më thëmë gjithë shka përfundojnë regullë, pëse mësë me vazhdu, qka është, qka o punë, vetëm kapricit e të tëre. Ligj Po, ligjërisht, nuk duhet presin ata nesër, mund të vazhdojnë konstituimin e parlamentit, pse se kanë konstitu, mund të thotë këj, Ivan, ose mund të mlinë... Po, kjo mund të jetë në deri në pafundësi, po, aljameti, lideri i BDI-s mund të thotë këtyne, qka për presim tash... Ata thashë në varet gjithë shka për e këti. Po, pritonve në varet, këj nuk do, po, hajtë për mlinë dhe minive. Se kjo do që të shkohet në zgjedhje të reja, me këndë të bujat vendim për më shku në zgjedhje të reja vëmëroja, nuk ka mundësi. Atere, mund t'i thuesh, dhe gjo, nuk jo mune për zgjedhje të reja. Mush do t'i shpalë zgjedhje të reja, pra edhe kjo është në... Jo vetëm ato, do t'i shpalë, veç përbohet parlamenti, do t'i shpalë kryetari që se kemi, po cila qeveri do t'i zbatoje, a qeveria kjo e tashmja, nuk ka mundësi. Këta vërtej janë BD-ja me vëmëroni janë pushtetë dhe po i shfrizojnë. Ne debatojmë kësisoj, ata i kanë koltuqet e resurset po i shfrizojnë, sepse nuk mund të mbetet të shteti pa institucione, edhe kretë në regullë. Por nuk mundemi të mbesim vazhdimisht, sepse... Konvenon me shtim. Bashkia ndërkombëtare po e sponsoron demokracinë tonë. Si pas jush do t'i Pallazhani, kush do e bëjë qeverinë? Ashtë, nuk i, ju mund të nesër mund të thirë njërës analistë që në të afert me burime, që të kanë, une nuk i kam ata burime. Edhepse, unë besoj që, si do reflektoj, BDI-ja, nëse arriti disi të shmangët nga lideria asaj partije, nuk e di sa zorë të ka të shmangët edhe nga një qeverisje me atë partnerë. Jenë shumë qka, ashtu që nuk... Zotë Izimberi shkurt. Sa do që pritja mund tjetë ndryshe. Ta shune, me presionet e ndërkomtarve, sigurisht se në tavalin pas taj kushtrohen qështjet, ati du të bëndë një qeveri, e cila du tjetë e përfshirë me gjithë, edhe besoj që një kriministër jashtë partive politike, du tjetë shumë moment i volit, shumë i cili du të akordinon gjithë ashtu, por i mbështetur për i gjithë, ta këtë besin. Për ndryshe, gjdo propozim, indo një kriministri nga një pal, ose vëmërose lesë dhe mund, besoj që nuk do tjetë i pranushëm nga subjekit tjilë, vetëm në atë mënyrë besoj që mund të hesë situata për para. Për ndryshe, për momentin është blok gjithshka dhe është gjithshka pasë. Zoti Selmane? Mua më jep shpresë kjo platforma e përbashkët e partive shqiptare, sepse është mirë që nuk është thirëzuar puna vetëm me BDI-n, po janë konsultuar edhe partijit të tjere dhe ata kanë rënë dakordo me thëmë këtë platformë. Dhe kjo më jep shpresë që faktori shqiptar do tjetë unik. Të paktën deri tani që e sfidoj i vëmëron në fazën e parë, është dëshmuar konsekuente, por më të tjetë shofim se si do të rjedhë puna, po prapë se prapë faktori ndërkomtar është vendimtar. Profesor? Unë daj mendimin që shqiptar do të apojnë qeverinë. Me këndë është pak diskutabile, në gjithat jemi në potez ne për formimin e qeverisë. Pas 25 vite dhe transicionit politik, kjo shansë as pas 2001-shit, kjo situat e favorshme për shqiptarët nuk është. Vetëm du të me ilan interesat e ngushta parciale, anash edhe me mendu më te për qytetarin, për poplët. Të shpresojmë, në ditët në vazhdim do të qartëson shumë gjëra, unë ju falenderoj për pranin tuaj këtu në argument, Zoti Selmani, Zoti Sherifi, Zoti Zimberi, Zoti Pallazhani, ju falenderoj dhe njerë për pranin tuaj këtu. Në ndërkohë të juve të ndëruar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët pas siglës për mbyllëse të argumentit, ju lënë shoqërim e edicionin e fundit të lajmeve këtu në TVM2. Bashkë miru pafshim deri në takimin e radhës.